Erdhën të gjitha produkte me vlerë 0 euro nga Temu, jua tregoj tani se ça kam zgjedhur. Jua thashë që kam marrë pijama për vete, sepse më pëlqeu detaji i fjongove, edhe ja sa të bukura, fiks si në foto, po njësoj edhe pantallonat poshtë. Për organizimin e gjërave të bebusheve, dy kanistra, kosha, edhe të dyja me dy arusha, napa për bebat, kordele për gocat, kapse për gocat, dy badi ose fustane, shikoni sa të bukura edhe materiali qenka shumë i mirë. Edhe kjo për gocat, po më duket e madhe. Një fjongo, edhe dy këpucë me fjongo, edhe dy kapse. Shumë varëse rrobash, ngjyrë rozë, sigurisht. Organizuesin e bebelinave, letrave të lagura, çdo gjë që do ju nevojitet, kremra për bebat, sa shumë pyetje kam marrë për këtë. Në Temu, edhe kjo. Prap pizhama për mamin, bluza e pantallonat. Shumë enë kuzhine, organike druri do i heqim plastikat. Një tapet për yoga, nuk e di se kush do bëj yoga, por më gënjen mendja mua pas shtatzanisë. Kjo duhet patjetër ndërtuar, se është shumë e bukur edhe e nevojshme për bebat. Sa bukur duket edhe e formuar, gati për të pritur gocat. Fundit. Produkti i fundit, dy gota nga Temu, gëzuar, edhe nëse dhe ju doni të përfitoni produkte me vlerë 0 euro, shkarkoni aplikacionin Temu, të gjithë përdoruesit e rinj, mund të bëni search siç jua kam vendosur në ekran kodin DYU 3353 dhe do t'ju shfaqet e gjithë lista me produkte 0 euro.